Por, shkëputemi nga ky realitet për të ftuar një njeri shumë të veçantë. Një njeri të veçantë për ty. Një njeri që të ka qëndruar pranë që në hapat e para të karierës. Ej, mbaju. Babai Rosedës. Zoti, Mefit Gjulbeku. Kompozitorët Shkodran kanë bërë kryevepra. Edhe ju keni bërë një kryevepër. Po. Punon, punon. Në rregull është. Një herë faleminderës për stafin, për televizionin Klan, për zotin Adi Hila. Të lutem pak më afër mikrofon. E falenderoj për publikun, për mirëpritjen e ngrohtë që i bëni. Rosela, plotësoj një nga dëshirat e mia që kur e pash se filloj me këtë numër, ishte e prirur pak nga muzika e lehtë e kutative, dëshira ime ishte që të futesh edhe në linjën e këngës popullore. Këtë nërë shkongë të Palok Kurtit, e të autorëve të shumë Shkodran, është një kënaqësi e veçantë. Nuk e di se sa rrirë është, po besoj që është mirë pritë edhe është kënaqësi e veçantë për prindin. Tani, për para se ti bëj një pyetje babit, ti pse e ka që emocionuar? Ndoshta nga që nuk e qënë ndonjëherë në skenë me të, po që parë në the që jemi si në oborin e shpis teme, kështu që zhe se kur, si kur je në oborin e shpis. Shumë e vërtet, por kam përjetu emocione shumë të forta gjatë gjithë të viteve që unë gjitëm skenë, por kjo është momenti më i bukur për mu. Faleminderit, babi. Na thuaj, si ka qënë Rosela, kur nuk ka qënë 15 vjetës? Rosela ka ardhë një jetë pak me diferencë mas të vlezërve, edhe një vajzë priteshen mas dy djemëve, e kënajësit veçantë ka pasë e ama. Me qenë sa jashtë pa motër, u bona me një motër. Kënajësia ishte e sarë. Pak ka marrë nga unë. Në këtë drejtim, se tamen e ka pasë dikur pionere të shkafte, ka kënue... Zërin, nga e ka trashguar? Nga e ama se ajo ka qenë, ka konkuru, dile ka fitu, po për arsy të ndryshme nuk ka arrit me vazhdu shkollën, me gjithate është knajsi se u realizuaj e dëshirë në përmjet fëmijës tonë. Për arsy e histori me zhurmus. Histori me zhurmus. Mirë. Por, është nëjësi për ne, se vajza thuhet në Shkodër që më lënë të rritëm një fije, se pas taj të bajnë më mdasht me zërtë. Këte Rosela ka fitute. Në shpi ose në gëzime tuaja familjare mund të keni kënduar bashkë, por në një sken jo. Ja, është në vërtet. Keni këndu një herë të familjet të Ardi Gjebrea që nga ka ftuar, por në një skenë kaq të madhe, jo, kështu që prandaj emocioni është shumë i veçantë. Do ta provojmë sonde atëre. Këngën? Karafilat që ka Shkodra. Karafilat që ka Shkodra, gjithë bashku. Thank you.
që ka shko drame dhe të sot bukur janë Rajfile që ka shko drame dhe të sot bukur janë Gëngjët maja, gëngjët vogla me mushi Rosela Gjulbeku, Myftit Gjulbeku, Babe Bi, në teatrin e televizionit Flan. Faleminderit. Një shëtitje shkurtër në kopshtijet shkodrane. Faleminderit. Shumë faleminderit TV Klanit, shumë faleminderit juve që më bët provoj këto emocione kaq të bukura. Jashtëzakonisht e lumtur që jam sot këtu, sinqerisht për mua është një natë shumë e veçantë. Më në fund unë realizova ëndrrën time, kjo është recital dhe fal jush, faleminderit. Bledi faleminderit, Adi faleminderit. Gjithë stafit faleminderit. Natyrisht dhe producentit Aleksandër Prangaj, i cili vendosi Albës gjithashtu. Vendosi që këngët e shekullit të vinë në një edicion të dytë. Në këtë edicion, të lutem, më lutem të bëj edhe një falënderim Suela Demirit për dashamirësinë, për shoqërinë, Dash Kaloçit, shumë faleminderit Dash Turkut dhe Uivarës për make-upin, Joni Peçit për kujdesin, të lutem sepse falënderimet nuk kanë fund, është një listë e gjatë.